Banorët e Torovicës prej vitesh vuajnë mungesën e furnizimit me ujë të pishëm, ndonë se janë ankuar disa herë pranë ujësillës kanalizime në Lezhë, nuk kanë arritur dot ta gjejnë një zgjidhje. Ata janë të detyruar ta mbushin atë në çesmat më të afërta të fshatit ose dhe ta blejnë atë. Zona e Torovicës në Lezhë është lënë në harres total nga pushteti vendor, pasi banorët prej më shumë se 30 vitesh vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Të intervistuar nga Syri Televizion, banorët theksojnë se e kanë apeluar me 10 herë problemin e ujit të pishëm dhe të energjisë elektrike, por askush nuk ka marrë masa. Banorët shprehen se pavarësisht se janë taksa paguës të rregullt, uji në çezmat e shtëpisë tyre vjen vetëm një herë në ditë dhe qëndron shumë pak minuta. Çfarë kjo është çesharake? Edhe uji s'ka kurrë në pikën. Ja se s'ka ujë pishëm. Po dhe që kjo ujë si vjeshe kanal, dikush e lëqa me hatër, dikush po hatër, dikush ne, dikush për tej, ujë të rovi sa s'ka. Ujë të është vishë për t'la, nuk është ujë që i trajtojt për mu pi. Dhe më pëtalesh disa minuta, se s'pa them sekunda të si e se egzegjerojmë, do shikosh ndryshko se do shikosh bardhësi që ka gjelqere. Ti jesh në shekullin e fibrës optike dhe të diskutosh për ujin e pishëm. Unë për veti tonë faturit i paguisha. Mirë, po nuk ka ujë i disponoshëm. Ai mund të rrejë 10 minutat para ditën, 10 minuta ndarit. Pavarësisht se pushtetarët prindojnë gjithmonë investimin në rrjetin e ujësjellësit, Torovica vazhdon të vuaj për dekadash furnizimin me ujë të pishëm.